Ti flet pas fitore së stresit, e lumtur për ty. Stresi u shpall mbrëmjen e djeshme fituesi Big Brother VIP Kosova edicioni i parë, duke bërë kështu pas 103 ditësh i parit triumfues në këtë reality show në Kosovë. Pas fitores së reperit nuk munguan urimet nga miqt, kolegët e fansat, por dhe nga personi i tij zemrës Kesi. Edhe pse të ndarë reperi ka rëfyer se ende dashuron ish partnerin, ndërsa kjo e fundit e ka surprizuar gjatë qëndrimit në reality show, duke shprehur mbështetjen e saj madje më shumë se njëherë. Këtë Kesi e bëri dhe dje dhe në një reagim në Instagram fill pas fitores ka shkruar: "Nuk ishte si të ndodhte ndryshe, e lumtur për ty." Reperi nga Shqipëria mori dhe shpërblim prej 200.000 eurosh, ndërsa secili prej finalistëve, Xhuli, Vedati, Artani dhe Mbresa morën nga 10.000 euro.